Prej Zaranikës dhe lumi shkumbin duket se do të jenë në fokus të emergjencave civile edhe për këtë dimër, për shkak të rrezikshmërisë që paraqesin. Në mbledhjen e organizuar sot në prefekturën e Elbasanit, u bë prezantimi i planit të masave për evidentimin e problematikave dhe gjetjen e zgjidhjeve për qarkun e Elbasanit. Shefi shtabit të emergjencave civile Edvin Gjata tha se dy nga pikat që vijojnë të paraqesin rrezik janë lumi shkumbin dhe përroj Zaranikës. Pritet filloj puna në disa segmente të përroj Zaranikës, ku kemi qarje të arginaturave ansore dhe bazës së kanalit për cilës. Po punohet për pastrimi përfundimtar të përrojit të Manasderes. Është ndërhyrë për riparimin dhe ndërtimin e krytave tërthore dhe devijim të shtratit të Paprit, pasi ka dëmtuar rrugën komunale Papër-Pajon-Papër-Solak. Në përrojit e Postkavës, Gurrën e Labinotit dhe kanalin Ullus-Baldren, do të kryet pastrimi dhe në fund të vitit 2022 për rikthimin e funksionit të plot të seksionit transportuar së tyre. Qarku Elbasanit përshkohet nga lumi shkumbim dhe her pas here arginatura e këtij lumi ka dëmtime, janë marrë her pas here masa për riparimin e tij dhe gjatë këtij viti është bërë një investim në fshatin Ullis tash mesia administrative Papër në një gjatësi 600 metra linear. Me investimin e këtij viti, si dhe ato të parashikuar për vitin e ardhshëm, stabilizohet rreziku i përmbytjes së fushës së Sulovës në bashkinë Carik. Nga konstatimi në aksin e rrjedhës të lumit Devoll, arginaturat janë të amortizuara dhe është parashikuar hartimi i projekt zbatimit për ndërtimin arginaturës mbrojtëse. Një tjetër shqetësim i vazhdueshëm, sidomos për banorët e njësive administrative, ka qenë edhe pastrimi i kanaleve kulluese, por sipas Gjatës për to tashmë ka filluar puna që herët. Gjatë vitit që lampas qarku i Elbasanit pati disa probleme që u shkaktuan nga moti i keq, të cilat konsistuan kryesisht në përmbytje tokash buqësore dhe bllokime aksesh rrugore nga rrëshqitja e dherave dhe e gurve.